pjesë. Dhe sa ti nxjerr qumë zhblete. Kuptohet, bëhet fjalë për një sasi shumë të vogël, por që është shumë e vlerësuar dhe shumë kurative për sëmundjen. Tentacion rënë se më ruaj si Coca-Cola kur të mbillen lopaj thash. Ose gomarica. Kuptoj. Çfarë vlerash ka qumshi bletës? Domethënë nga cilat sëmundje, për cilat sëmundje mund të përdoret? Ai nuk është kryk pot, se ashpër jo këtë. Pa. Parasyje, parasyje, sepse qumshi bletës i nep efektet të kadalshme, për shumë dhe pinë si mjetë sot i vjetë një vetën, se fërësën sistemi nervor, stabilizën rrugët e gjakut, i rritë ata që i kanë të ullëta, rrugët e barë dhe të puqet, rritë venët e zamërës, mullë tensionin e lartë, gritë tensionin e ullë, ashtë për meshkujt, që janë impotent për testikujt, që është që i gruaj e sa në shkort me folë. Po, s'ka problem, po, lasën për shkencën këtu. Bravo, edhe ashtë për pëthenimin, ashtë për shumë gjanë, nuk lejot më përdorë, nuk ja u kam lanë, edhe si mjetë më kanë thirë në telefon, atë më në vim me marë për qëka e dënë, qëka duhet, kam du me ditë, kam grun me të mërë, a ka ban keme terapi, jo, por rrenze jo, mos vise sa ja. Për asy sa proteina me vleshme në botë, që ushqen të morrin. Nuk lejohet më përdor pa letër doktorit, vetëm ata që kanë bën kemoterapi, që kanë lanë rrotat poshtë, për me rritë rrotat, me rrotat. Kështë nëse, mune me ba mirë e ma në kësë. Kërë e din? Qumshin, sot ku e qonë, do më thëmë ku e trekton? Arrin të trektosh? Vetëm shpijin. Vetëm